Qeveria shqiptare dhe jo e malit të zi po bashkërëndojnë të gjitha projektet për krimin e pikave të përbashta mes dy vëndëve në dy anët e kufirit. Ministri i ashtëm dhe të mirë bushatë një intervjist për mediat ka bërë më dje se projektet janë të rezën e diskutimeve dhe përveç fondeve të dy qeverive pritë që këto pikat përbashka të kalimit kufitar të jenë përfituese dhe të fondeve të bashkimit e Europian. Ka të pak të në dy iniciativat cilët janë sot për sot në të dhe që kërkojmë shtetje jo thjesht nga qeveritë e Shqipërisë të Malit por edhe nga Bashkimi Evropian me fondet të ndërkufitare të cilat uni përmenda pak më parë. Së pari është projekti i liçenit, pra vazhdimi i asaj që ne planifikojmë për të bërë në Shirok me pjesën e Zogajt dhe hapjen e pikës kufitare atje dhe krijimit një ene komunikimi rreth e përqar klishenit, qof për shqiptarët dhe malazezët, por edhe për turistët që vinë dhe mund të kalojnë ditën rreth e përqar kësaj zone. Natyrisht që për ne ka një rëndësi dyfisht, edhe për shkak të faktit që është një zonë e populluar me shqiptarë dhe së dyti është ideja për të krijuar një lidhje më të mirë mes uh, Ulqinit dhe Velipojës dhe për të përfshirë gjithashtu në këtë projekt edhe uh, bunën. Me pjesën e parë ne kemi ecur uh, shumë përpara, besoj se jemi drejt finalizimit të sigurimit të fondit edhe nga ana e Bashkimit Evropian përveç fondeve që do të vendosen nga qeveria shqiptare dhe qeveria malizi me pjesën e dytë ende nuk kemi aty ku ne do të dëshironim të ishim, por është qasja jon strategjike që të gjithë zonën që e rrethon Shkodrën me Malin e Zi të kemi mundësi që të pareqesim projekte zhvillimore dhe të financohen qoft nga bugjeti shtetit apo nga institucionet ndryshme. Janë disa iniciativat cilat janë dërmarë mes cilave dhe pika kalimit kufitarë në Zogaj, me gjëto duket se hapat për bashkëpunimin më të ishëm pritët të hidhen gjatë muajve në vijim.